Përshëndetje shikues të Radio Televizionit të Dugagjinit, ja ku pëta kuami, tek kuzhina a bebit më mua Ariana Roken, ku sot do t'i përgatisim 3 receta, 2 receta nga unë dhe 1 recet nga familje që sot do t'i kemi tëftuar nga dëqani. E pa më bërë shumë kohën, po i falendroj me stanë që jenë Saloni Mobiljeve Palma, ku ka bërë realizimin e studios tonë ka që bukur dhe në detale ashtu si që kam kërkuar. E nga këto, po vazhdojmë tek Italmed. Me qenë se jemi në këtë sezonën e viruseve të ndryshme dhe që realisht na duhet që me pas një sistem të fort imunitar në panave të keni të gjitha vitaminat që një fëmijë i duhet. Kështu që mund të gjeni në barnatore dhe mund të afroni tek fëmijë të juaj, pra gjithashtu kjo ndihmon edhe për një oreks më të mirë për fëmijët, panavet. Vendosni qëllime të larta dhe mos ndaloni derisa të arrini aty. Sa shumë dashuri kur gatuajm, dashuri që kalon brez pas brezi. Të dashurosh dikë që është larg, është dëshmi se dashuria nuk është tek trupi, por tek shpirti. Sa më e vështirë është fitoria, aq më e madhe është lumturia. Ne jetojmë me ju. Ne festojmë me ju. Ne dashurojmë me ju. Palma. Pas suksesit të Optika Roka në qytetin e Gjakovës me 22 vjet përvoj pune, Optika Roka hap pikën e tretë në qytetin e Prishtinës. Në optikën ton ofrohet edhe saktimi dioptris me teknologji inovative, ku për ju kujdeset specialisti ynë me përvoj shumë vjeqare. Për termine na kontaktoni në numra ton 044-048-120-440. Ne gjendemi në Lakrisht afër Prokreditit. Si jemi më të lirët, jemi më të mirët. Optika Roka, Prishtinë. Super skuadra panavet përbëhet prej. Ondit, që ja dënë me të madhe matematikën. Aqë ka dënë kë. Riga do këtë e vogël, ama ja ka njësë në shpikë sana. Edhe energji këtë rojt që pëjep jetë imaginatës ti. Qëfar gjenerate, super skuadr nga multivitaminat e panavet. Por i kthejmë në studio tash për ta përgatitur recetën e parë. Lesht kjo recetë si mesvak, cilë shërbehet për fëmijët mbi një vjeç. Nëse dëshironi ta servoni edhe për fëmijët më të vegjël, thjesht të përgatitni vetëm me të kuqen e vezës, pra për fëmijët 8 muaj, sikur finger food ose ndryshe ushqim i dorës. Paraprakisht i kemi prej copat e lule lakrës. Tu e kemi një vez, pushtojmë edhe një vez. Përbërësit, masën e sakt të përbërësve, mund të shifni në ekranet e juve, ja? Kjo recetë realisht nuk merë shumë ko, 15 minuta në pjekje, pra është një recetë shpejt, e shishme dhe me shumë vlera ushqyse. Këtë që ka duhet me bo, e kaloni tek veza, e kaloni tek mjeli. Unë e këmë përdorë mjel të të shërës, pra peca të të shërës i këmë blu para prakesht, ju mundini me përdorë edhe mjel tjetër. Për fëmijet me të rritur, pra mbi një vjeç, mund të shtani edhe krep ose erëzat të tjera, si pas shijes së fëmijës së juaj. Ka shumë fëmijë të cilët nuk e pëlqejnë lule lakrën, kështu që në këtë mënyrë ose me këtë kombinim, fëmijët edhe mund t'a pëlqejnë, kështu që provani. Kjo recetë mund të përgatitet edhe me perime të tjera, ose edhe me brokollin për shembull. Edhe kështu kalohet pra procedura e njëjtë me të gjitha pjesët e lule lakrës, të cilat i kemi prej paraprakisht.
e kalojmë në furrën e para ngrohur dhe merr kohë 15 minuta në 180 gradë. Shkojmë në marketing dhe rikthehemi për përgatitjen e recetës së dytë. Vendosni qëllime të larta dhe mos ndaloni derisa të arrini aty. Sa shumë dashuri kur gatuajmë, dashuri që kalon brez pas brezi. Të dashurosh dikë që është larg është dëshmi se dashuria nuk është tek trupi, por tek shpirti. Sa më e vështirë është fitoria, aq më e madhe është lumturia. Ne jetojmë me ju. Ne festojmë me ju. Ne dashurojmë me ju. Palma. Optika Roka, shi të zyrtuari brendeve botërore të luksotika dhe sa filo të syzeve të diellit dhe dioptrike, si Ray-Ban, Dolce & Gabbana, Versace, Marc Jacobs, Emporio Armani, Burberry, Prada, Dior, Jimmy Choo, Boss, Carrera, Max Mara dhe David Beckham të vetmit në Kosovë. Si jemi më të lirët, jemi më të mirët. Optika Roka, Prishtinë. Super skuadra pana vetë përbëhet prej. Ondit, që ja dënë me të madhe matematikën. Aqë ka dënë kë. Riga do këtë e vogël, ama ja ka njësë në shpikë sanat. Edhe energji këtë rojit që po jep jetë imaginatës ti. Qfarë gjenerate, super skuadr nga multivitaminat e pana vetë. Unë rikthehem në studio e tani për ta përgatitur recetën e dytë, që realisht receta e dytë është për bebet, të cilat janë 7 muajshë. Arsyeja pse kam zgjedhur me përgatit këtë recetë për juve sot është sepse të shëra ka shumë benefite të mira dhe të nevojshme për bebet të cilat janë në rritje, pra për një zhvillim të duhur të fëmijës. Këtë çka duhet më bëj, fillimisht e çironi karrotën. Gjithashtu, karota ndihet për vlerat e saj ushqyese dhe njëra ndër kryesoret është se përmban beta-karoten, e cila është shumë e mirë për zhvillimin e syve tek bebët. Karota fillimisht duhet të zihet për 10 minuta. Pastaj kalohet në purë ose varësisht nëse fëmia bebi ka filluar të ushqehet me copa, e bluani vetëm pak atë sa të mund të përtypet. Realisht rekomandohet që zirja e saj të bëhet me zirje me avull. Mirë, po sot ne do të prezantojmë në zirje të përdeshme që mund të bëjmë direkt në ujë. Pra metoda ma thjeshta e përgatitjes. I pastrojmë. Kërëjemi të këtë shëra, metodat të cilën e këmë gjithë me përgatit sot të shërën është për mes uaj të vluar, e cila duhet të qëndroj para prakish në uaj në vluar 30 minuta, ose nëse dëshirëni të përgatitin në një metod më të shpejt, ju të eshë mund të avendojse në një të njëra, po të tigan të vogë, dhe mund të azini atë për 7 minuta dhe është të gatshme. Realisht fëmijet kër fillojnë këtu kombinime, janë fëmijet me 7 muaj dhe realisht fillojnë me ushqy, me copa më të mdo, kështu që nuk keni nevoj për me blu të shërën, ose ndryshe petëzat të shërës në këtë rast. Mundosim uajin e vluar.
ditë shër. Dhe pas 30 minutave, kjo recetë është e gatshme. Këtu ishin dy recetat e përgatitura nga unë sot, shihemi pas pak me tëftuarit tanë, të cilët do të na përgatisin një super recetë. Vendosni qëllime të larta dhe mos ndaloni derisa të arrini aty. Sa shumë dashuri kur gatuajmë, dashuri që kalon brez pas brezi. Të dashurosh dikë që është larg është dëshmi se dashuria nuk është tek trupi, por tek shpirti. Sa më e vështirë është fitoria, aq më e madhe është lumturia. Ne jetojmë me ju. Ne festojmë me ju. Ne dashurojmë me ju. Palma. Në Optika Roka keni mundësinë të bleni gjama të cilësisë të lartë të prodhuesve gjerman. Si për shembull, gjamat multifokale progresive me shtresat mbrojtëse UV 420 blu, fotokromatike, gjama antireflex standarde, Trivex e shumë të tjera. Thjerza optike dhe ato estetike, Alcon Zias Bosch Lomb, si jemi më të lirët, jemi më të mirët. Optika Roka, Prishtinë. Super skuadra pana vetë përbëhet prej. Ondit, që ja dënë me të modhe matematikën. Aqë ka dënë kë. Riga do këtë e vogël, ama ja ka njësë në shpikë sanat. Edhe energji këtë rojtë që pëjep jetë imaginatës ti. Qfar gjenerate, super skuadër nga multivitaminat e panavit. Ure i këthyem të kuzhina a bebit, të këpjesa më bukur, alisht unë e gjithmonë e thamë, gjithdo të shtune, që është pjesa më bukur, sepse unë veç po mendajt edhe fëmijët kanë me përgatit i qka të shishme për mua, se nuk e dinë se i lo fëmijët me i hungër ose me i shiu, po pa tjetër që kom i lon, kështu që sot fëmijët do të na vinë nga dëqani, se bashku me edukatorët. Realisht kuptin zgjimi e kemi pasur edhe më herët në emisionin ton, por që kanë qenë nga Gjakova. Mirë se vene. Përshëndetje. Që kemi Alten, atë bëjt që shto? Hajde. Moza si e, fajmë dire shumë që ki pranu ftesën me qenë pjesë e emisionit Kuzhina Bebit. Mjall ta, te mjall vet. Vanessa, fajmë dire shumë që ki pranu ftesën me qenë pjesë e emisionit tonë. Atëre, pa unë bërë shumë ko, na po fillojmë me përgatitjen, në ndërko po bojmë pak prezentimin e kopshtit, duke bisedu me Mimozën edhe Vanesën. Moza, unë e di që kopshtin e ki në Gjakov, qenë se dhe ori është pjesë e kopshtit të Mozës, tek zgjimi, për tash Moza është top, përveç që e ka dhe qëndrimin ditor në Gjakov, tash te ka bo hapjen edhe në dyqana, po? Po, për i shtatorit, për i datës një shtator këti viti, kemi fillu edhe në dyqane, kemi hap një kopsht midis mjedisit pasër, midis drojve pasër, në ndodhja shumë e një. Në ndërku mundër me i pa dhe fotografi të kopshtit, shu që e ka një kopsht të mërë këllushëm, realisht, unë e pakum gjeluzu, kër ja kum pa Mozë dhe sa të kopshtin e dhe cvanit, i kum thonë Mozë, e pse ori që shtu se ka, e ka pak më ndryshë. Shtu që e ka shumë një kopsht, mirë bravo, të lëmë për punën. Mozë është një gru fantastike, një nanë për ndryshe, që e bën një punë të mrekullueshme dhe një unë për vete kum pa të gjithë zhvillimin edhe të orit, me qenë se në momentin që ori ka fillu kopshtin të Mimoza, ka fillu dhe socializimin me fëmijë dhe normalisht ka pas edhe arritjet e tjera, të cilat unë jam shumë falendëruse kopshtit zhvillimi. Tana herët është bashkëpunimi me prind, edhe është mosha, ori ka ardhur në atë moshën që ka pas nevojë dhe atëherë vetëm u zhvillu natyrshëm, ai fëmijët një muaj njëri tjetrit për mos zhvillu, por nuk është për shembull që edhe këtë kopshti e ka zhvillu, është mosha, po, indikatori të njësor. Po, fix, unë e bëdu më lidhë këto, realisht, ori, unë mendoj që fëmijën e dytë kam i dërgu shumë aherët në kopsht, me qenë se ori ka viju kopshtin shumë bon për mendimin tem, me qenë se ka fillu kopshtin kur ka qenë 2 vjetë e gjysë, fëmijën e dytë normalisht, po mendoj, me kismet, me dërgu ku t'i bënd 18 mujsh, që ka mendojnë për mushën, cëla është mujma... Na, atë, unë
pjesë e ministrisë arsimit ja kom bo prej 18 mujsh për shkak se kopshti që e kemi, edhe në Gjakovë dhe në Deçan, është shtëpi adaptuar, nuk është i bën për fillimit kopsht. Po. Edhe mosha deri një vjetë është shumë delikate, edhe shkaku i ushqimeve, për shembull, nuk mundet asnjë kopsht, nuk besoj që ka mundësi, ose nuk kem ndjeni, që mundet një ofru testime që shë bën një varion. Po, po, edhe ato, atëherë nuk duhet me marrë qatë bartë për gjësis, që fëmija më pas alergji. Është edhe pro ajo poza testimeve që bën realisht të frutave dhe perimeve dhe dridrave të ndryshëm. Deri një vjetë është problem. Po, që është shumë problem nëse fëmija për shembull mundet me shpas në një alergji edhe në momentin që fëmija është në kopsht edhe nana është në punë, mirë po, në raste kur nana realisht ka nevoj për një punë edhe normalisht duhet me dërgu ma herët, ta shte nga një herë është shumë e vështirë edhe për neve, si nana për me bo një zgjidhje, por që si mosh ashtu që mund të quaj më mirë për çdo fëmijë kishte me qenë mosha 18 muaj. Unë realisht para se me dërguarin... Për shkak edhe imunitetit, po. Se edhe fëmijët në atë mosh kanë, se e dim, në kopsht kur qkojnë këjtë fëmijë që marrë infekcione ma pa tjetër. Tjetër, po. Edhe kur ta ka moshën 18 muaj është shumë më i fort për mi përballu infekcione. Po, veç e merë ato si vaksina, po, e mosha ma vogël 6 muaj që i dërgojnë në kopsht, është një përgjësi tepër ama dhe duhet me konveni shumë i veçantë ashtu, mirë po çdo kush ato apo një vullnetar, po, po patjetër. Atëherë Alten, ç'kemi? Si je? A je lodh rrugës më ardhë deri këtu? Pak lehtë ka qenë. Po, Deçani, realisht, është, dhe më thonë, gjithësore ma vonë... Deçani, të kalim kapeja, a, e një orë kapeja. Po, kështu që begi dy orë t'i ku e kini bu, po besaj. A e lodhë rrugës? Pak po. Po, ta shkina me përgatit, edhe po besaj që kimi shiju këto kuzhinën e bebit. Apo filloj me përgatitje, për pastrojmë durë, t'i vendos një përparset, në ndërgo po kaloj te Vanessa dhe Mjolta. Mjolta moj, sa vjetë që i ki? 4? 4. Po t'i përdukër si 6, përdukër shumë e madhe. Apo t'me qenë aty kopshti ku përshkanë? Po. Edhe më susën e patke shumë të mirë, susën Vanes. Vanes, ka fillu tash ti, do më thonë, hera parë që po, ki fillu më punë në kopsht? Hera parë që po punoj në kopsht edhe hera parë që po punoj në fakt si edukatore. Shumë mirë. Shumë mirë. Në Deçan vyn pak ma shumë, më për kërdes, në ashtë për të mirë me fitu sigurin, po, që mi pru thmit, po mirë, po hejtë, po më do këtë, që dy mujë nuk është shumë. Po, se ta, nësë për dushoj që kam i shku mozë shumë mirë. Shumë mirë, me anë tjo është që pëndohen fëmijat knoqën edhe për në gjësëse. Edhe pse kur merë kritika është halama mirë se ishe gabime dhe tua. Normal e të përmisohë, shumë mirë. Vë që ka njëherë du të me ditë nadhe që shmi pranu kritika, që ka njëherë për i marë në shtë alë, ke, po e rëndësësh më është mi marë në mënyrë të mirë, në mënyrë që me qenë sa ma i mirë kupshti, dar s'pët marë ko, mund është më bu gati në ndërko, sa fëmijët bëhen gati në ekranet e juja mund të shfaqet tani edhe receta, pra përbërësit e sakt me masën, në ndërkohën po të regoj që a kanë me përgatit fëmijët. Sot fëmijët kanë me përgatit pasta në furë, kur realisht makaronat janë të zira para prakisht, që vetëm kanë me i bo, si me thonë, një recet me 4 loje të djathrave, por ne i kemi ndoa për më pak me qenë si janë fëmijë. Kërë që ka kanë me bo, të këtos të një tas, kanë me vendos lojrat e djathit, edhe brokullin, edhe i përzini këto, pillimisht. Hajde, fillojmë. Ta shpjegojmë edhe Vanesës. Mjolta, zamër kemi vendosë të lojrat e djathit, të kjo e na madhe këto, edhe mendimin e një luge edhe brokullin, kena mi përzi, mande gradualisht kemi mishtu makaronat e këtasi, edhe mande me lugen kena mi vendosë të këtava e vogel që kena mi kalu në furë për 10 minuta. Dakord? Ajde, Altin të lëmë. Andimë pak muzën. Bravo, Altin. Mandej, thuet që djemët nuk janë të mirë në kuzhinë, o njofë shumë shefa të kuzhinës që janë fantastik. Një ndërta është edhe Altini sot që e kemi këto në studio. Bravo. Që po përgatit makaronat për në kuzhinë. A kemi me edhe dhe brokullin. Po, që Altini. Edhe Mandej e përqikë. Të lomë të Altin, bravo. Që nge shumë i zotë në kuzhinë. Bravo. Altin, a kemi në këtu mua atë të kopshti me përgatit një recet bashkë me mu? Kërë vjen tjetë Arjona në Deçan, i qesim fli edhe së gjukën e qëmë. Ati në Deçan i ka në ato ushqime tradicionale që sinqeresht jenë shumë veçanta që i përgatisim, shto që ka një herë duke një bjullë sytë, ashtu, në i dilë adin, apo në një dilë adhe. Hapim ekstra. Hajde të lumë të Altim, përzi e mirë, hajde me pa në forcen, hajde me pa forcen e Altinit, hajde shto aki musklin e fort,
të lëmë. Hajde shofim mjalten. Mjalta zaman. Merë lugën e madhe. Le e Vanessa mjaltës, se mjalta din me bo. Hajde mjalta, merë lugën zaman. Të lëmë. Hajde, merë brokolin, vë që të kështu vendose komplet. E ki ma, ma letë. Merë tasin. Qa, shtu zaman. Të lëmë. Vendose, të lëmë. Altin zamër, cili sport pëlqen? A të pëlqen futbolli? Po. Cili prej lojtarëve të pëlqen? E, futbolli, mami. A të pëlqen me Messi? E Ronaldo, se këta dy shkojnë, kesh njëni me tjetëri për mdo këta. Cili të pëlqen ma shumë, a Messi a Ronaldo? Po, kaj. Dyta? Bravo, a një shumë mirë, që Altini së përbëj ka dalime, do me thonë dy lojtarë, që në shumë të mirë. Po i pëlqejnë. Kjo fokusu, qysh me bo bukën. Qysh me bo recetën. Bravo, Altin, t'lumë. Hajde përshkojmë të Mjalta. Mjalta, të pëlqen piano? Po. Edhe ki provu ndo njëherë me lujt me piano? Jo. Jo. A kur tritësh, a ki dëshirë me shku me mësu pianon? Po. Bravo. Po le lujt me kukla, janë drejt i flok shumë mirë. A janë drejt i flok shumë bukër. Kuqe. Qysh? Kuqe. Kuqe. A i ka fustanin e kuqa? Po. E fluk, shpa në gjyri i ka fluk? Kuq. A, për që të ja ki vendos të jamin kuqa? A, jo, është ka dhe fustana të bënë kukla, për ju dizajnojnë me paloma, me ashtu. A, kjo të më tonë, kur tritë do më bo dizajnire. A ma bënë më ndaj edhe mund një fustan? A do ma bo edhe mund një fustan? Një alë ta? A, do më bo e janës një kuqa? Dverë. A ne, bënë, adhe përse që jëmë gjeluzë, e bënë. Të bojnë anë gjyre në verë që të regonë djelin. Po, djelin, të gjerë qabë, ojnë gjyre në verë dhe këndë. Altin, zëmë, vendosit arë posta, të kena. Në ndërku, muza pak po flasim për këtu paragjykimet, mund të them, që më është nga njëherë edukatorët mundën mi u bo edhe fëmijëve në aspektin e zhvillimit të tërë, përshamë, ka disa fëmi që plasin ma heret, ka disa fëmi që plasin ma vonë, që në aspektin e zhvillimit tjetër të socializimit, përshamë, ka fëmi që rrasin e are që u arë në këpsh ma vonë, edhe po besoj, ajo pjesa socializimit nuk është e njëtë si kur fëmijët që kanë qenë ma heret, shtu që ka më ndonë rrasë kësër pjesë, ose që ka mund është më nga të regu pak ma shumë për zhvillimin e fëmijëve. Po, në gjithë e herë dhe thamë edukatorëve, që na asë një fëmi nuk mundet me pare gjyku, po avarsisht edhe prindit që mundet me na jopë informatat sakta për zhvillimin e fëmis, mirë po kontekstin ndryshan. Në kontekst, në shtëpi, mundet fëmija me pasjelje tjetër, kër vjen kopsht, ka fëmi që heziton dhe i sa të lirohet, nuk flete, nëse edukatorit të kësë për folka, ajo është pare gjykem. E ju në është, nëse e siel fëmin, na me përvu me gjitha aktivitetet, lidhe me zhvillim për moshen e ti. Edhe nëse shojmë që aty nuk ka levizja, atëherë mundem me diskutu me prende dhe me profesionist fushës, për një drejtu, për me marë. Amo, në nuk e pranoj, për shambull që edukatorja jep diagnozë, jo është fëmi me ngeci, jo është me autizm, ose... Shumë e sa. Edhe, nuk më dohë të përdojsh mas mi përdojnë. Nuk është pjesë edukatorës. Mi përdojnë, na e kemi, për shambull, na duhet në sielin e ti me analizu, sielin e fëmis, apelun edhe pse zhvillimi i lojes është si pas stadeve. Dhe me tonë si pas moshënve, fëmija luin lojrat ndryshme. Edukatorja duhet me njoftë zhvillimin e lojrave si pas moshës, ma ndaj me ofru fëmis atë lojt cila është për moshën e vetë. Si për shambull të mosha 2-3 vjeqë, fëmija është spektator, do me thonë, aj ka qef për me po atjirtë, aj me lujt për mi po atjirtë, mi po që i ka ofër. Atër kalon të loja paralele. Do me thonë, e shetë një fëmi ullën qëto lunë me qëto lodra, fëmija tjetër lunë këtu me këto lodra tjera, po nuk kam bashkë vepremë. Ta shti nuk mëndesh me para gjyku fëminë, sa e është mosha, është vëllimi si pas mosha. është mas poj duhet me njofë, për shambull në adhe për aktivitete, mas poj e jemi bazu të Piagetja, stodet e zhvillimit fëmis, ma ndem bas që ato e stodet e zhvillimit, na kem kryu aktivitete. Edhe pse me thonë drejten, ta është aktivitete kisa dush në për jetë sociale, nuk është e hek keq për ato, vetëm dush me di ty shkapet në vëjtet për grupin tonë, se është specifik, gjitho fëmi është. Edhe realisht, po du më ndalë këtu të pjesë aktiviteteve, për dhe e sa edukatorët punojnë me fëmijet në kopshte, unë kësha pas dëshirë që pjesën tjetër, kur nana ti marën fëmijet, jo me njëherë mi kalu fëmijet tek iPad-at ose tek teknologjia, me qenë se bashkëpunimi prindër me edukatorët lua një rol shumë të rëndësishëm në zhvillimin e fëmijes, sepse jo gjithmonë e gjithpuna mund të bëhet vetëm për mes kopshtit, pra në momentin që i merin e fëmijet e
TP, ka shumë aktivitete të ndryshme të cilat mund të gjeni në rrjetet sociale, ne kemi pas edhe këtu shpesh të kuzhina e bebit të ftuar që prezantojmë materiale të ndryshme, ku përmes disa letrave ose diçka shumë të thjeshtë ju mundi me punu me fëmijën e juaj e cila ndihmon në zhvillimin e fëmijës. Pra nuk keni nevojë më shku me ble nga ato lodra që kushtojnë shumë, me shumë gjëra të thjeshta mund të punoni me fëmijë, kështu që unë e di që të gjithë jemi të ngarkuar sepse vetë jam nën. Mirë, po koha për fëmijët është e shtrejtë më shumë se çdo punë. Edhe është e pakthyeshme. Koha fëmisën ajo gjithë në anë dutë me logarit se është e pak këthyshe. Nuk mundem na me këthy moshën e fëmis që me thonë tashpë mërna se tashkom duhet gjithë qysh me gjithë një kohë, me gjithë që me përshtohet fëmish. Teknologjia nuk preferohet ma shumë se një orë me anë 24 orëve. Duhet një pas 11 orë si pas fullum timeve. Duhet një pas 11 orë fëmija gjumë me flejtë mirë. Duhet një orë aktivitet fizik për mësë mi budom qaja orë që ka qëndru. Adi pra në ekraneve të menqëra. Televizionin se dikush të tjo, në vala iPadin ju, po në televizion. Televizionin është edhe ma i keqë, përshka këse fëmija është komplet pasiv. Po. Nuk është interaktiv heqë. Po. Dhe i bënë edhe ma shumë domë. Adi atër bënë ato në lobet e trurit, e ajo aspekti vizual zhvillohet shumë, e kinestetik me të shumë rapa. Ata ato tregojnë disharmonia, ashtu të vinë të problemet, që fëmija s'ka kur gjumë fakt, mirë po është gjatë zhvillimit ti nuk u marrë me ta. Nuk u punu në aspektin, duhet përmes shqisave, fëmija duhet me mësu përmes shqisave, për që ata kopshtin dhe qanë, unë jam te për e knoqne, atje se fëmijët e kanë natyren të dera. Po, edhe që kam pëlqen të kopshtit që kanë të zgjimi, është se kur fillojnë ato mëngjeset, fillemisht i kanë ato tregimet, edhe qëfar i realisht sa është që vjenë në shpe, mi tregën tregimet që i lëdzojnë, i kanë disa me luana, ato është shumë bukra, edhe shumë veçanta, e cila, pra une e di që nëzit në aspektin e zhvillimit të fëmijës, sepse është ma shumë që i lëdzojnë një fëmijës për rola, më unë realisht të kumpa të orë edhe, për mendoj që gjitho prindë është në të këmija e vetë, gjitho lezim që bëni drejtë fëmijës juaj, është një zhvillim më tepër për fëmijën e juaj, dhe gjithashtu arrim për besoj ma shumë sukses në zhvillimin e fëmijës. Një për shtylla vetë kopështet e na është zhvillimi gjuhës dhe komunikimit efekt shumë. Ta është najmi karojmë që botën e digitalizume, që ja po po adhe me sy kështu komunikojmë, po nuk është i efekt shumë. I efekt shumë është fëmijën mësusja e lexon tregimin edhe i bën pyetje rreth çati mësimi, çati tregimi. Për shembull, kush ka i luani, çka pa të veshën luani, se luani me një bluzë të kuqe, është fëmija në gjarje, dhe fëmija atër e ushtron vëmendjen, për me qenë gjarje, rrët që ati të regimit. Me u përgjith, shumë sajt. Atër, po flasim pak ma altinin, këtu altin, e pas ke përzi krejt makaronat me djotën. I ka kryt krejt. Hajde zemër për vendosim tak të kjo tava vukel, edhe po vazhdojmë pak të Vanessa. Vanessa, kur jemi këtu tek aktivitetet. Unë e di paka shumë cilat aktivitete i keni tek zimi, po po kam dëshirë që mjë të regu edhe prindve tjerë. Unë e paka shumë e di që i keni hapasapi, i keni Montessorin, edhe që shkoni po... Edhe Gjemilio, që është punimi me punimi, do më thonë. Përsham, unë një temë e marim edhe së qarëm për mes punimit. Në ashtë ta përshmi është njëherë shumë kështu kërë thu punim, po ka dalë ka dole, qdo hapë që e mësojnë, e punon bashkë me fëmijë punimin edhe shkon do fund të e formu dërin për fundem, edhe në për fundem ndo shta nani, unim pëse jo dhe gjithë, në formë grupore, mundën edhe me tregu e që ka kena mësu, ose që ka kena spjegu gjatë asaj kohë. Ajde mjë ajta, bravo zemër, a për vendosim tash të këtu të tova e bogel, makaronat, cëllat i ki përzi. Ajde zemër të lumët, bravo. Vitime. Mjallë, ta që shë ka shu që ajo të ngusht e emrin? Ajla. Ajla. Po i kam dy motra. Po. Lera Era. Lera Era. E në ma të rritur e ajo nësa te? Pak ma shumë të rritur. Pak ma të rritur e asë te. Edhe një motra e kjarru? Eren. Jo, Lera Era tha edhe. Ertine. Ertine. U, ti pas këshu motra, nësë mirë. Bravo. A do me më njëftu dhe mu me motrat e tu jam? Thone i du shumë qikat. Mjolta, din më recitu diqka, din do një vjerë? Po. Për flamurin. Hajde, për flamurin, bravo. 28 nëntori, o flamuri dashër, gjyrëse ku që ke, ty te ka valuar, trimit këndërbe, valove, valove, shkove dor me dor, Ismail, që mari, kërtitin e mjërë. Bravo, unë e këmë su pjarët, unë e këmë su pjarët, kështë që e dita vjërën të më zemër. Bravo.
Ajde edhe pak, më bësh edhe pak. Okej. Okay. Ajde e këtërim. Alten të jadën zemrë në i vjerë. Ajde të utan. Apo e recita. Cëllën e den? Apo do në të njëjtën, apo ki dëshirë të njëjtën më recitu? Apo do në të qka tjetër? Apo do në mandej? Apo do në me të luë njerë me pushu? A ti po. Një ka qef me punu. Apo? Po presim pra një herë. Qe ka përgatit po, të aventit? Ju lëmë. Na po i vendosim tash postat në furë, përshkojme pak marketing dhe rikthejme postat e përgatitura dhe në ndërku presim ndoshta Altini në reciton në diçka. Vendosni qëllime të larta dhe mos ndaloni derisa të arrini aty. Sa shumë dashuri kur gatuajmë, dashuri që kalon brez pas brezi. Të dashurosh dikë që është larg. Është dëshmi se dashuria nuk është tek trupi, por tek shpirti. Sa më e vështirë është fitoria, aq më e madhe është lumturia. Ne jetojmë me ju. Ne festojmë me ju. Dashurojmë ju. Palma. Pas suksesit të Optika Roka në qytetin e Gjakovës me 22 vjet përvojë pune, Optika Roka hap pikën e tretë në qytetin e Prishtinës. Në optikën tonë ofrohet edhe saktimi dioptrisë me teknologji inovative, ku për ju kujdeset specialisti ynë me përvojë shumë vjeçare. Për termine na kontaktoni në numrat tonë 044-048-120-440. Ne gjendemi në Lakrisht afër Prokreditit. Si jemi më të lirët, jemi më të mirët. Optika Roka, Prishtinë. Super skuadra pana vetë përbëhet prej. Ondit, që ja dënë me të madhe matematikën. Aqë ka dënë kë. Riga do këtë vogël, ama ja ka njësë në shpikë sanat. Edhe energji këtë rojtë që po jep jetë imaginatës ti. Qëfar gjenerate? Super skuadër nga multivitaminat e Panavit. U rikthyem në studio, e tash ti fëmijët i kam përgatitur postat, të cilat sapo i kemi nxjerr nga furra, janë akoma të nxehta, prandaj edhe i kam larguar nga fëmijët. Edhe po duam me pyet Altinin nëse ka menarë citun i vjersh. Menarë citon vjershën e një 28 nëntorin. Hajde ta ndim zonin. Kallzoi i dëçanit ajo. Hajde ta ndëgjojmë zonin. Hajde, shoh zonin. Okej. Okay. Hajde apo fillan. 28 nëntorit, thoj. A dënë mirë citu? As po ki dëshirë. A ki dëshirë ajo? Qërë na nuk i shtim fëmit me zërë. Nëse nuk i qarë, unë të kuptoj ty. Apo më tregën cilë i përën pëlqen. Apo më tregën? A të bëqen nga rota? A të vesim jo altën se altini një henë nuk ka qatë më full. Kur kem rap as kine sa të full, kemë mu gjithë shka më tregoj ke. Mjo ajta po më tregojnë zemër që le përim pëlqen. A të pëlqen brokoli? Po. E ka rota? Po. Bravo. Të vjeshë në recitove, kështu që nuk pëtë ngutë si heq ma shumë. Vec po pysi moza në kështu për fund, moza. Apo na tregoj një arsye pse prindrit duhet me zgjedh kopshtë zimit. Përveç që e kam unë orën edhe që duhet krejtë. Vec një arsye pse në shtar, kështë me thonë, është kopshti duhen me qenë pjesë po, e kopshti të juaj. Ona, për natyre së pak jo më desa, gjitho prind, kur ta zgjedh kopshti, një të zgjimi, po ku do që e zgjedh, duhet me gjithë sinceritet të mësusja, edhe me përcjel sak gjendja, e dim nëse fmit mundën më rëdzu, fmit mundën më lëndu, e dim mësë më shqy, mësë më hongër, jënë sene që mundët me i marë edhe prindi me i pranu. Ato shka nuk mundët me i pranu, prindi edukatorja duhet me butë shmas për mësë me ndodhë. Mirë po, duhet me qenë, prindi duhet me qenë gjoja dhe me lypë shumë informacion në lidi me fmine vetë. Une nuk pajtona, për shambull që
prindi nuk e din ku ka klasën fëmija, nuk e din qësh do këtë klasa vetë, ose për shambull nuk e din sa është numri i grupit fëmive dhe vetë, duhet me qenë sa ma transparent. Ne si kopshte, duhet me qenë shumë transparent lidhje me prind përshka këse është një përgjësi shumë e madhe, edhe prindi ku asenin ma të shtrajtin fëmin, që ato na kemi ndorë. Që atë gjënë ma të shtrajtin, prindit nga kemi ndorë, dhe dhëtë me ditë edhe na se me shka kemi kalu, me shka kemi kapunuaj, me shka kemi ndorë. Edhe gjithë herë i thëmë suseve, tana herët e keni parasysh me nënë, gjithë aktivitet, shka do që të bëni, gjithë sjelje që bëni me fëmin, që zine që është ka që prindi. Edhe a mund është të me bu që atë sjelje, nëse ki prindin për mrapa, bënë edhe kurse ki prindin. Se është duhet mas pojna ndërgjegjen tonë me post-poster, se përboj mundi gjithë ditën, përshamë gjithë edukatorë punën 8 orë që lodhët e djersitet e në punë. E nështë apo një sjelje të vogël, është gjëna vetën për me ngarku po, mi huve dhe vlerat e veta. Unë pëdu me u lidhë dishka me qenë se mozave që ceke që është modeste, unë pëdu me të regu një gjest moze se cili më patlonë shumë për shtypje se realisht kur këm fillu me i bo për zgjedhën e orit, unë nuk këm shiku vistemi moza, i këm të regu në fillim, i këm shiku disa kopshtet e tjera, po ajo që më ka bo për shtypje dhe që këm vendos me njëherë me dërgu të moza ka qenë modestia soj që në momenti kërina shku nuk u kona ajo e cilja për shemë ula aty në askarikën e dritoreshës, por realisht jena ullë në tokë edhe kena bizedu të aman si me qenë shoqe që një kod gjatë edhe që normalisht i kena qaru të gjitha pikat të cilat une i kisha si brengosje, kështu që prandaj pëtham me moza me të vërtet është modeste, është se shikaj një kopsh në zgjimi edhe në Facebook dhe në Instagram, dhe nëse zgjedhni me i dërgu fëmit aty, mundeni me kontaktu dhe mozën direkt, ku kopsh në zgjimi është në Gjakov dhe gjithashtu në Deqan. Moza, faleminderit të njerë që ishe pjesë e kuzhinës së bebit. Faleminderit, Arjan, për qëto që. Altem, faleminderit shumë zemër që ishe pjesë e kuzhinës së bebit. Vanessa, kësto e rodhe nuk t'i nga mundu shumë, me qenë se është vështë fillimi i kopshtit me Deqan, shtu që herën tjetër këtë vjenë, këra më folë vështë me ti, edhe me nga të regu për këtë aktivit. Pa drejtërejsh. Pa drejtërejsh, po drejtërejsh në pilohem në shpe. Jo, në punë, se kjo nuk dhe më najtë në shpe. Tretit i ka pas për shumë i të këshën shumë. Kështu që, po pras që herën tjetër këtë vjenë, me nga të regu për risi që i ka kopshtin në Deqane, për presoj që i kena me pas edhe qytetet tjera. Ishte knatësime që i në pjesë e juvja. Faleminderit shumë, Vanessa. Mjalta, faleminderit shumë zamër që ishe pjesë e kuzhinës bebit edhe po dokër si kukëll, e unë po pras që ti kur të rritësh, u bo dizajnere edhe ma bo një fustana dhe mu. Faleminderit shumë. Me së dashur kaq për këtë të shtunë, po shpresoj që ju kanë pëlqyer receta që kemi përgatitur sot për juve. Ne shihemi të shtunën tjetër me shumë receta të tjera. Miropafshim.